Afro una dika, është rikthyer në rrjetet sociale. Pas një kalvari disa javor të problemeve kibernetike. Modela bukuroshe tashmë ka sërish në kontrol, llogarinë e saj. Afro una dika lajmërohet për hir të parë, pas disa javësh. Ajo pati njëherë probleme të cilat i zgjidhi, por llogaria ju morë sërish nga kontrolli. E, tashmë ajo ka bërë të ditur që është rikthyer me shpresën, që të më mos ketë më probleme të tilla. Kujtojmë se pas ndarjes me Blerën, modela ka qëndruar e heshtur, ajo nuk ka preferuar që të flasë mbi zhvillimin.